Jemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Këto 24 orë po bëhen më shumë që ka patur një vëmendje të madhe ndaj asaj që ndodhi me ish presidentin e Republikës, por me presidentin e Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta, i cili është arrestuar teksa nesër në orën 9:30 do të ketë një verifikim të masës së sigurisë për tre akuza që struktura e posaçme antikorrupsion kanë ngritur ndaj tij. Për të folur për gjitha këto zhvillime, kam kënaqësinë që me mua në studio të jetë ish deputetja, por njëkohësisht aktualisht zëvendës presidentja e përgjithshme e asamblesë së Partisë së Lirisë, Zonja Silva Saka. Mirëmbrëma, kënaqësi që jemi së bashku. Duke marrë parasysh faktin, dhe kjo është ndoshta një pyetje që ua kemi bërë gjithë eksponentëve të Partisë së Lirisë, referuar faktit se kishte 5 vite hetime, opinioni publik, segmente të caktuara të atyre që dalin dhe flasin në media, në fakt, edhe me data kishin paralajmëruar, kishte disa periudha të ndryshme që mund të pritej diçka e tillë. Por në vetvete, nga komunikimet që ju keni patur, ishte e pritshme ajo që ndodhi, Zonja Saka? Shiko, nuk ishte pse të pritej një gjë e tillë, për aq kohë sa Ilir Meta ishte një njerëz që të paktën në 20 vitet e fundit nuk ka firmosur as edhe një lek që nga buxheti i shtetit që të shkojë në xhepin e ndonjë njeriu i cili është qoftë një kriminal apo qoftë një oligark apo qoftë një narkotrafikant apo një njerëz i afërt i tij. Në detyrën e kreut të parlamentit Kuvendit Shqipëris, Ilir Meta vetëm projekt ligje miratonte. Si president, dekrete ka rëzuar, dekrete ka miratuar, dekorata atyre cilët e kanë merituar dhe shtetësin basë gjithë informacionit që vinte pozitiv nga instancat shtetërora, polis, batuse, si shishi, si drejtoria policisë e tjera më radhë. Pra, të flasësh për Ilir Metën, për një njeri që nuk ka një firmë në jetën e ti për këto çështje të cilat sot i atribuohen atij si... Pa, ndryshe, po si të qoftë? Po, dakor, lexojeni me vëmendje se nuk ka të bëjë me Ilir Metën fare. Ilir Meta është jashtë çdo gjëje aty. Aty ka njerëz të tjerë të përfshirë, patjetër, por jo Ilir Meta. Kështu që nëse i lexojmë me vëmendje aty, unë sinqerisht të paktën nuk do të tregohem, do të tregohem realiste dhe do të them që nuk kam arritur dot ta ezauroj të gjithë materialin dhe të kuptojem qartë se çfarë, sepse është një material goxha i gjatë dhe për shkak edhe të kuptohet detyrimi që ne kemi për të pasur një komunikime publike. E qartë, pra nuk keni patur kohën e mjaftueshme që tulni në ta studioni çfarë thotë spaku. Kështu që patjetër, me të lexuar ato, por për aq sa edhe un kam lexuar, aty Ilir Meta nuk përfshihet për asnjë gjë. Domethënë edhe një çështje e cila ka të bëjë dhe kjo ka qenë vetëm një çështje ndaj Ilir Metës, që është Çesdia, mos harrojmë që është një çështje tashmë e gjykuar dhe e mbyllur dhe e parashkruar, pra të gjitha vendimet edhe pasojat e asaj çështje janë mbyllur, janë arrestuar njerëz për atë çështje. Ajo do duhet të rihapej në rast se ne do të kishim prova të reja, cilat janë provat e reja që ka paraqitur SPAKU për të arrestuar sot Ilir Metën dhe aq më tepër në atë formë. Çfarë do të thoni që zoti Meta, pra po ta shikojmë me vëmendje dosjen, zoti Meta nuk përfshihet. Po thoni që pjesë e përgjegjësisë më të madhe është zonja Kryemati? Edhe një herë, ju lutem të merrni ta lexoni të gjithë materialin. Po, dakor, po e ka dosja të gjithë emrat të cilët përfshihen dhe përgjegjësinë që secili prej tyre mban. Në rast se nuk kanë interes të lexojnë dosjen. Në rast se ne do të marrim, unë e kam qartë se sa i madh është interesi për një arsye shumë thjesht. Ilir Meta është nga njerëzit 13 vite në politikë aktive që i ka mund paktën. Dhe ndoshta edhe më para, sigurisht që Ilir Meta është një nga njerëzit më të sulmuar politikisht, me inskenime nga më të ndryshmet. E nisën kur ishte kryetar kuvendi me atë çështjen e Tom Doshit, e Mark Frokut, e Durim Bamit e tjera me radhë. Ata e morën përgjigjen sepse ajo ishte një inskenim i pastër dhe Ilir Meta s'kishte lidhje fare me atë çështje. Vazhdoi kur ai ishte president. Dhe mos harrojmë që Ilir Meta ka dhe ca kallëzime si president për teatrin, për inceneratorin, për falsifikimin e firmës së Gramoz Ruçit. Tani ky Ilir Meta që paska shkuar gjithë këto herë në SPAK për të pyetur për këto çështje që s'kan asnjë provë të re, pse s'marrin të hetojnë edhe këto çështje që ka denoncuar Ilir Meta, sa është edhe si kallëzues Ilir Meta aty. Nuk është vetëm si i kallëzuar. As edhe një herë nuk është pyetur Ilir Meta për këto çështje, pse nuk shqyrtohen. Ilir Meta ka 2 vite e 2 muaj që ka lënë presidencën e Republikës së Shqipërisë dhe firma e Gramoz Ruçit është falsifikuar shumë herët se kaq, kur ai ishte ende president. Pse nuk ka asnjë hetim për atë çështje? A mund na japin shpjegim spaku? Pse ka 2 muaj që nuk shqyrton Erjon Veliajin? Kallëzimin për Erjon Veliajin, SPAKU, pse ka mbi 4 vite që bën hetime për një firmë, është firmë, është zeza mbi të barë, Ilir Meta nuk ka firma, Erjon Veliaj ka firma, Edi Rama kanë firma, për inceneratorin e Fierit ka dhënë 8 pik bonus, a i dhe Angel Agaci, për inceneratorin e Tiranës ka rëmbyer gjithë kompetencat Erjon Veliaj, të këshillit Qarkut, të këshillit Bashkiak, këta kanë firma,
dhe në thirën atje si kolegë. Dela i, Lajle Lulla, dhe thot, isha me kolegët. Cilët kolegë ma? Kolegët që nuk të hetojnë. A, do më thonë tani, okej, okay, nëse jemi në të pikë, atëherë kemi të bëjmë me një drejtësi selektive, kemi të bëjmë me njerëz të cilët zgjedhin se si do ta trajtojnë njërin dhe si do ta trajtojnë tjetrin. Për mos shkuar më pas te rrëmbimi i djeshëm. Ai i djeshëm ishte një rrëmbim. Nëse më lejoni 2 minuta. Po, po, sigurisht, për këtë do ju pyesja për mënyrën e reagimit. Pse djeshmi... rrëmbim referuar edhe asaj që ka deklaruar ministri Ervin Hoxha. Policët në momentin që kanë një urdhër gjykate në dorë, duhet shkojnë dhe ta zbatojnë. Në momentin që më pas ka kundërshtim siç ka deklaruar ai nga ana e Zotit Meta, policët janë të detyruar që deri në fund të zbatojnë vendimin edhe në qoftë se bëhet fjalë për shkrimin e forcës. Ma fal, ti bëj unë një pyetje. Ju jeni arrestuar ndonjëherë se unë jam arrestuar? Jo, deri tani jo. Po, dhe unë jam arrestuar për kundërshtim forcave të policisë në protestën e teatrit. Po unë e dija çfarë kisha përballë. E dija që kisha një policë dhe po e kundërshtoja. Po. Jo se po e kundërshtoja atë më tepër, por po i thosha që kjo që po ndodh sot me teatrin, nesër do t'ju vi shumë shpejt. Dhe atyre ju vajti, se ju vajtën tallonat atyre. Qofse ju jeni ndjeni, ju kanë dhënë ca tallona që të shkojnë të shpenzojnë siç duan ata që kanë bërë tenderin. Jo siç duan vetë policët. E kuptoj, po. Dhe ky ka qenë një kundërshtim i një punonjese e cila më kërkoi që të largohesha. Nga sepse ka qenë periudha e pandemisë, sigurisht që unë u largova, por ajo ishte një moment që të rrëmben edhe kuptohet që ti ke edhe debat. Unë e dija çfarë po kundërshtoja, sepse zonja kishte një logo të veshur, një uniform të veshur, një kapele të veshur. Jo, zotë Meta, se pra, ka ditur kë po kundërshton. Jo, s'kishte nga ta dinte. Sepse nuk ke një makinë dhe këto janë elemente formale të cilat ndonjëherë të përbëjnë edhe thelbin edhe sikur të jetë ai i drejtë. Ka patur një urdhër gjykate thotë Ministria e Brendshme që i është treguar Zotit Meta në momentin. Jo, nuk ka një urdhër gjykate. Nuk ka një urdhër gjykate. Ata kanë video. Çdo oficer, nëse ata pretendojnë që ai është ata janë oficer të operacionales, kanë një kamerë të ndezur, kamera trupore, e cila verifikon pikërisht rastin pse nuk e nxjerr. Jam shumë kurioze ta di pse nuk e nxjerr. Ke 5 vendime minimumi të nxjerra nga Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit, ku sigurisht që respektimi i formës së një shoqërimi, një arresti apo një ndalimi përbën shkak edhe për zhbërjen e masës së arrestit, sepse nuk e respektuar të drejtat themelore të njeriu, cilat janë prezantimi i atij vendimit gjykatës, sepse kuptohet nuk shkohet me vendim të spakut. Spaku vlefson vendimin e tij në GJKO dhe pas GJKO-ja është ajo që jep drejtën jeshile. Pikërisht, nuk shkohet me këtë prezantohen me një veshje e cila është uniform policie, s'ke nga ta dish që është. Vinë makinat e loguara me logon e policisë dhe më pas sigurisht që nuk ishte arsye Ilir Meta. Ilir Meta është shtetar, është një njeri që ka 32 vite në politikë aktive. Deputet, ish president, ish kryeministër, ish kryetar parlamenti, ish ministër, ish zëvendës kryeministër e tjera merat. I ka parë edhe kryetar partie. I ka parë Ilir Meta të gjitha instancat e shtetit dhe i njeh shumë mirë ato. Ka qenë ai Ilir Meta i cili nuk lejoi që të shkelë me dyja këmbët Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe të betohesh një gjyqtar të Kushtetues të Lana. E njeh shumë mirë ligjin dhe nuk ka pas arsye as për të kundërshtuar spakun, as për të kundërshtuar thirrjet që spaku i ka bërë. Ka vajtur dhe nuk ka kryer asgjë trënda, apo si se ka njohur apo jo shtetin zonë. Të lutem. Ligjërimet e tij kanë qenë publike përpara se të. Po pikërisht pra, nuk po pikërisht pra se nuk janë sulme ndaj institucionit, janë sulme ndaj një individi i cili ka zgjedhur, jo, i cili ka zgjedhur të sillet si një armë e pushtetit. Në momentin që ti zgjedh të qëllosh këtej se ti e për urdhër e dirama dhe thotë e shiko, mjaft, në asamblen e 7 majt, viti 2022, i tha mjaft këtej, shiko dhe andej. Po si mjaft, pra, ja u arestua një ditë për para metë, zotë Jurgis Qyrbja, ishtë deputeti partisë socialiste. Ju realisht, po jo, krasoni Jurgis Qyrbja me... I keni krasuar filimisht ju, zonja Caka, duke deklaruar se u arestua një person për cilin ju keni patur x akuza dhe nga ana tjetër, pra, drejtësia arestua. Dakord, në momentin që ne bëjmë baraz, mes dy personazheve jemi shumë larg gjës. Jo, po flasim për një individ partisë socialiste, meqense po thoni për paralelizëm midis opozitës edhe pozitës, më besoni që të gjithë ata bashk, nuk e kanë as rolin dhe as peshën as të Ilir Metës edhe as Sali Berishës. Që ka patur tani, Ilir Meta. Tani urdhë. Rolin që ka patur jo, Ilir Meta, po të mos kishte rol, ti jeni të sigurt që nuk do arrestoj. Ka plot nga ata që nuk kanë rol dhe nuk arrestohen. Çfarë roli zonja Caka? Është një nga dy liderat e opozitës, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Janë dy njerëzit të cilët e kanë pas vetes tyre gjithë popullin opozitar, brenda dhe jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Dhe kjo është e dukshme. Tani duhet kemi të qartë edhe një gjë. Po, se duhet të shpjegojmë çfarë ndodh me partinë pas këtij momenti, po. Asnjë gjë nuk ndodh me partinë, të rrini qet për këtë pjesë, megjithatë shkojmë dhe atje. Në momentin që një njerëz si Ilir Meta nuk rrezikon të largohet jashtë shtetit. Ky njeriu ishte jashtë shtetit edhe erdhi.
u kthye. Njoftoi dhe një konferencë për shtyp. Tani cili ishte, cila ishte nevoja e një aksioni të tillë blitz? Ajo nuk ishte një vepër e kryer në flagrancë, ai nuk rrezikonte që të largohej, as të prishte prova, ka 5 vite që hetohet. Kështu që si një person nën hetim dhe pa asnjë rrezikshmëri, mbesoni që ajo e djeshme ishte thjesht show dhe ishte për të dhënë 2-3 mesazhe të caktuara. Si e morët është lajmin nga Saka? E dinit më herët nga struktura e brendshme e partisë apo vetëm nga çfarë pat në media? Nga ajo që pash në media. Mesazhet janë shumë qarta nga arrestimi i Ilir Metës dje. Mesazhet kanë qenë të qarta që para një viti që është dhënë masa ndaj Sali Berishës, i cili mbahet nën akuzë për shkak të një vendimi që e ka firmosur Edi Rama. Mesazhi ishte që kur u arrestua Jamar Bëllmaltezi. Mesazhi ishte kur u arrestua Fredi Beleri me urdhër të Edi Ramës, nuk e dua, më tha, nuk e dua kryetar të Bashkisë të Himarës, arrestojeni, ç'bëni, arrestuan ata, ç'do bënin ata. E njëjta që ndodhi me Ervin Salianin, mesazhi ishte dhe kur u arrestua Ervin Salianin, çfarë bëri Ervin Salianin? Denoncoi. Edhe unë mund dal nesër denoncoi. A është normale ta arrestojnë për atë që denoncoi? Unë denoncoi një fakt që rezulton i vërtet. Se nuk bëra as shpifje, nuk bëri as kallëzim me zotëria. Këta e referojnë, e cilësojnë veprën si kallëzim i rrem. Gjë që nuk qëndron, do të thënë nga ana e juridike është absolutisht. Dhe ku ndodhet Ervin Salianin sot? Duke vuajtur një dënim për cilin nuk meriton as edhe një ditë ta kryej. Ku ndodhet sot Ilir Meta? Këto janë mesazhe që nëse ju vijoni dhe bëni rezistencë, ne do ta instalojmë të shtetin. Nuk e kam thënë unë që ne do qëndrojmë edhe 50 vjet, edhe 100 vjet në pushtet. E ka thënë Edi Rama. Për shkak të gjendjes në cilën ndodhen opozita, që në fakt keni humbur rreth cilët e fundit janë saka. Jo, fare, as me opozitën nuk e ka ai, nuk është ambicie jonë, thotë, por është ambicie për Shqipërinë, për ta degraduar, për ta rënuar, për ta rrëshqitur drejt një regjimi autokratik. Kjo është ambicia e Edi Ramës për Shqipërinë. Dhe prandaj ne të gjithë, me këto që po ndodhin, do duhet të kishim kujdes. Nëse realisht ky njeri mendon këtë gjë, mbesoni që Shqiptarët e kanë provuar njërë të rëzojnë një diktator. Ky është shumë kollaj për të rëzuar. E qartë, duhet ndalem pak të kajo se çfarë ndodh me partinë pas këtij momenti, referuar faktit se mund të ketë, nuk e di më ende, nesër është seanca e parë për caktimin e masës së sigurisë, por veprat penale janë të rënda. Unë kisha një ish prokuror në nisje të pjesës së parë. Veprat leta, kjo nuk është rrugë gjatë. Jo, jam dakord, kjo nuk është rrugë shkurtër, asaj nuk është as rrugë lehtë. Çfarë do të, po pra, gjatë kësaj rruge e cila nuk është gjatë, nuk është e shkurtër dhe nuk është e lehtë, pra është rrugë gjatë. Çfarë do ndodh me partinë e Lirisë? Partia e Liris i ka struktura të konsoliduara që nga rikthimi nga presidenca Ilir Meta ka bërë një punë shumë të mirë me organizimin e strukturave të tjera. Çfarë po ndodh me Partinë Demokratike që është në Po janë dy situata krejtësisht të ndryshme. Jo, nuk janë dy Berisha flet, ka mundësi me komunikimin në rrjetet sociale, ka mundësi të flasë. Të lutem, Partia Demokratike fitoi një betejë shumë të rëndësishme, që është vula dhe logoja e saj duke e pasur liderin e tyre në arrest shtëpie. Tani, nëse ju mendoni realisht se pas arrestimit i Ilir Metës, aty në Partinë e Lirisë do vinë dhe do shqyejnë ndonjë copë. Me sinqeritetin më të madh do them që aty ka struktura të cilat operojnë edhe në mënyrë të pavarur nga kryetari i partisë. Ka shumë struktura që her pas here operojnë, më struktura vendore, të cilat patjetër kanë një orientim, një direktiv të kryetarit të partisë, të strukturave madhore siç janë Komiteti Drejtues Kombëtar apo Konventa apo Kryesia, por që patjetër kanë atë autonominë e tyre në mënyrë sepse kanë një statut. Mund të rikthehet zona kryemalli sërish në kryet partisë nëse lind nevoja, referuar faktit se e ka parë, po themi, Partia e Lirisë ose ish LSI-a këtë ndryshimin e posteve me zotit Meta dhe zonjës kryemalli. Edhe një herë, Partia e Lirisë ka një statut, po, i cili ka të përcaktuar se si funksionon dhe partia në rast kur mungon apo me porosi të kryetarit partisë, pra në rast se mungon. Çfarë statuti? Po, pikërisht e mungon, që në rast se mungon kryetari i partisë me porosi të tij, partinë e drejton zëvendës presidenti i Partisë Lirisë, sekretari i përgjithshëm, në rast se ai lë një porosi të tillë, dhe sigurisht që kjo është mënyra se si funksionon. Po ashtu, Partia e Lirisë ka të parashikuar dhe rastin kur humbet antarësia, edhe rastin kur erfiton antarësin, dhe rastin kur zgjidhesh në struktura drejtuese e të gjitha me radhë. Kështu që askush nuk është përjashtuar ndonjëherë nga Partia e Lirisë dhe askush nuk është detyruar të largohet nga Partia e Lirisë. Dhe askush nuk është refuzuar për post ndonjë rasti që është verifikuar nga instancat tona vendore që nuk përmbush, le të themi, ato kriteret e statutit për t'u antarësuar në Partinë e Lirisë, nuk është përjashtuar. Kështu që unë dua t'u them vetëm diçka. Kjo është një situatë e cila nuk ka të bëjë, nuk është kundër Ilir Metës.
Kjo është një situatë kundër shtetit së drejtës. E qartë. I çrënjose tradhtarët nga partia siç pretendoi zoti Meta, ata që ishin pra bashkë me zonjën Kryemendi dhe ju duke qenë se keni qenë pjesë konstante këtyre strukturave, e ndjeni që kishte tradhtar në mesin tuaj kur partia drejtoi? Shiko, unë mendoj që është tepërt, unë mendoj me sinqeritet pa dashur t'ju. Jo, jo, absolutisht, ju keni përgjigjen, nuk kam pyetjen. Jo, absolutisht. Mendoj që është tepërt që të diskutojmë në këtë moment për këtë çështje, për rajko, për ardhmën e partisë ku ju jeni pjesë. Patjetër, mos u shqetësoni për atë pjesë, do të vazhdoj. Do të vazhdoj ajo partia. Nëse këta tradhtarët kanë bashkëpunuar siç thoni ju për ta sjellë Metën kokosh. Ata e dinë vet atë pjesë çfarë kanë bërë dhe sigurisht që më besoni që e gjithë kjo situatë ka ardhur edhe për shkak të disa njerëzve të cilët kanë preferuar që të hedhin hy Ilir Metës apo edhe njerëzve të tjerë aty. Unë di të them vetëm diçka. Kjo është një situatë e cila po e degradon vendin ton. Nuk e di nëse ka ende njerëz që bëjnë sikur nuk e kuptojnë apo thjesht ule verdis për shkak të një përfitimi momental të caktuar etj. Keni komunikuar se po vinte deri në fund? Keni komunikuar me zotin Meta gjatë këtyre orëve apo ka qenë komunikuar? Ilir Meta ka komunikuar me avokatin e tij mbrojtës, po, me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Lirisë, me zëvendës së presidentën e Partisë Lirisë, sigurisht me njerëzit kryesor të cilëve u ka dhënë direktivën se si do të vijohet me organizimin, me punën. Partia e Lirisë është do të jetë në krye të organizimit që do të kemi në datën 29, pra për protestën e datës 29 tetor në të gjitha qarqet e Republikës Shqipërisë, ku patjetër që do duhet një angazhim maksimal nga opozita për t'i treguar edhe një herë qytetarëve shqiptar se çfarë do të ndodhë nëse ne vijojmë ta lejojmë të rëshqitje drejt autokracisë. Dhe besoj ky është një moment ku duhet të gjendeni pranë si mbështetje edhe zonjës Erisa Xhixha për shkak se ndaj babait të saj ka një mas sigurie. Ajo është një dosje me paçavure, mbesoni. Qoftë edhe për babain e zonjës Erisa Xhixha dhe ju jeni të sigurt, ju e keni të qartë, besoj që kjo është një përballje të cilën këta njerëz e lënë jashtë një partie politike dhe që do të merren totalisht vetëm atë përballje. E qartë. Faleminderit që ishit me ne, Zyansaka. Faleminderit.